Ajo qka vjetë re në tregun e shumicës në durës dhe ajo qka tregojnë vetë shitësit, është se fuqia blerëse ka rënë ndjeshëm. Nuk ka më blerje si një vit më parë. Sot të gjithë vinë vërdall në përtreg për të kërkuar ku është çmimi më i lirë, pasi nuk kanë mundësi. Kjo fuqi blerëse e cila çdo ditë më shumë ulet, krijon një deficit për tregtarët, duke i krijuar një stok të madh të mallit që ofrojnë në treg. Vetë ata shprehen. Zero, nivel zero fare. Më keq. Nuk bëhet më. Pse ndodh kjo? Ndodh papunësi e madhe. Gjithë njerëzit janë pa punë. S'ka as bloku puna. Dhe. Stop, nga emigrantët vin lek. Detyrimisht që nga pyetjet që i kemi bërë tregtarëve të vegjël në tregun e fruta perimeve në Durrës, thonë që çmimet janë shumë të larta këtu në tregun e Shumicës. Ku qëndron problemi? Ka 3-4 ditë që këto çmime të barishat kanë rënë. Po nuk është as ka kërkesë fare. Fuqia e blerës është shumë dobët krahasim me vitëve tjera. 50 lek, 100 lek luhet, as i thije më tepër. Po s'ka blerës, më janë shumë pak blerës. Shumë dobët, nuk ka blerës fare. Shumë dobët, kemi aqë në orën 3 mëngjesit tu, kemi bërë as 50 lek gjira. Shumë dobët. Gjendja e rënduar ekonomike e qytetarëve të Durrësit dhe mos konsumimi i shumë produkteve si pasojë të çmimeve të kripura, po sjell pasoja të rënda si për tregtarin e tregut të vogël, ashtu dhe për atë të Shumicës.